Nuk po mëj. S'kam shka vjo bo. Abdullah Hoti, ish kryeministri i Republikës Kosovës, i cili në bashkëpunim me mercenarin e Rusisë dhe të Serbisë, Richard Grenellin, dhe me instruksione të Richard Grenellit, e ka përmbyt administratën e vetë bashkë me kryeministrin Kurti që ka pas vitin 2020, në një përpjekje të dëshpëruar për ta rënuar mbështetjen e publikut ndaj kryeministrit Kurti, ma pas ka bo blog. Qysh ma kish pas bo blog, edhe ish presidenti Vjosa Osmani. Po, ky njerë ma ka pas bo blog, ta na e kalqo rranën për cilën po duhem ju kallëzu. Qërë shka thot, veç këshu në shka thot i dashën publik. Thot, Kosova si vendi më pro-amerikan në rajon dhe më gjerë i ka të pezulluar dialogun strategjik me SBA-n. Ndërsa fqinji verior i Kosovës e ka nis këtë të premte raundin e parë të këtij dialogu me SBA-n. Pse mëre Abdullah po rren? Pse mëre burë qysh po me nëni ju me fitu vota të rajt? I dashën publik, Kosova nuk e ka të pezulluar dialogun strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse për të pezullu një dialog i tillë duhet me ekzistu. Dialogu nuk ekziston, nuk ka nis asnjëherë, ka qenë vetëm si propozim verbal i ish presidentes Vjosa Osmani, drejtuar sekretarit të State Departmentit Amerikan për politikë të jashtme, sekretarit Blinken të administratës Biden. Se Kosova nuk ka dhe nuk ka pas ndonjëherë dialog strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e ka konfirmuar edhe State Departmenti Amerikan, por edhe Radio Evropa e Lirë. Përveç redaksisë tonë Kronikat e Barutit, që besoj se ju që më keni përcjell e keni pa në momentin që ka gënjy edhe e dërguara për administrimin e ambasadës amerikane, zonja Anu Pratopati, e cila ka pasur këtë gënjeshtër disa ditë pasi është takuar me devollët, të cilët garantja kanë kru xhepin, se ndryshe e s'kish rajt për ambasadën e vetë, e nemën të ambasadës e shtetit vetë, që ashtu ka që letë, na e dekonstruktu më të rënë, sepse e dyshëm sigurisht që nëse ka dialog strategjik ndërmjet Kosovës edhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, ai do të ishte të paktën në website të State Departmentit Amerikan. Pra nuk ka pas edhe nuk ka. Edhe këto janë rëna, sepse dialogu strategjik nuk pezullohet, pos nëse shteti me të cilin Shtetet e Bashkuara të Amerikës është duke negociuar qysh me i hartu politikat e interesave të ndërsjellta strategjike mes Amerikës dhe shtetit me të cilin e negocion, nëse ai shtet kalon komplet në orbitën e shtetit që konsiderohet shtet armik i shtetit amerikan, atëherë ka mundësi mu pezullu dialogu strategjik, edhe atëherë është shumë e vështirë. Po, çaj është rasti më ekstrem. Kosova është i vetmi shtet në Ballkanin Perëndimor i cili po i reziston konvertimit në orbitën e Rusisë. Abdullah Hoti, i cili po rren për pezullimin e dialogut strategjik, është njeriu i cili verifikueshëm ka punu me Richard Grenellin, mercenarin e Rusisë, për me përmbyt administratën e Kurtit në mënyrë që me vazhdu me e qu Kosovën në orbitën e Rusisë. Abdullah Hoti, si besnik i mercenarit të Rusisë Grenellit, është njeriu i cili po flet këtyre ditëve në ekranet televizive për inicimin e protestave kundër vendimit të qeverisë së Kosovës për mos me e pranu gazin rus, të cilin këta po e sjellin me ambalazh të flamurit amerikan.
mos rani, se rana I ka kom të shkurta, sidomos nëse shon, e zez dita për juve. I dashur publik, ju dua shumë, faleminderit shumë për mbështetjen, e mos harroni abonohuni me pagesë te Kronikat e Barutit, se kena me javqir maskat çdo moment që dalin me një mask tjetër, e me një mask tjetër, e me tjetër. Dim fort mirë se çka po ndodh në Kosovë, e sidomos zhvillimet ndërkombëtare. S'kan me mujt me na rrejt. Gjithmonë kena me nxon. Qofshim me shnet e shimin në raste tjera.